Kryetari i Partisë Demokratike Shqiptare mendu tha që i sot në selin e partisë në Tetov realizoj takim më ambasadorin e Suedis në Maqedoni, Mats Shtafanson, në takim u bisedua për situatën aktuale politike dhe zgjedhjet e parakoshme parlamentare, te me diskutimi tishte edhe deblokimi i proceseve integruese të vendit si dhe demokratizimi i mototieshëm i rajonit. Në takim, kryetari tha që nënvizoj dëndësi në integrimit të vendit në NATO dhe bashkimin e Europian, që nënkupton në organizimin dhe mbarvajtjen e zgjedhjeve të lira dhe demokratike, si dhe gjetjen sa më të shpetës gjithjes për qështjen e emrit me Grecin. Integrimi në strukturat euroatlantike do të siguroj stabilitet dhe zhvillim ekonomik të vendit dhe rajonit, theksoj thaci, bashkbiseduesit u pajtuan që duhet të jepet kontribut maksimal për proceset demokratike dhe integrimin e vendit në strukturat euroatlantike, dhe se në këtë drejtim organizimis djedjeve demokratike dhe rikëthimi dialogut për vazhdimin e reformave të caktuara nga bashkimi europian janë me rëndësi të veçantë. Ambasadori Shtafan Son falenderoj kryetarin Thaci për takimin e zhvilluar, duku uruar që kjë bashkëponimi mirëfilt me Partinë demokratike shqiptare të vazhdoj edhe në të ardhmen.